Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe ju falënderit që jeni me TV Globin dhe pikrisht në emisionin Zonë e Debatit, i cili si zakonisht realizohet drejt për së drejti nga studiot e TV Globit të çdo të premte me fillim në orën 20. Pra edhe sonde jemi këtu bashkë me ju dhe njëkohësisht edhe me misafirin të cilin unë e dua që ta prezentoj para jush. Bëhet fjalë për sekretarin e përgjithshëm të Rilindjes Demokratike Kombëtare, profesorin universitar dhe opinioni më i gjerë, apo ju të shikues të ndëruan më së miri, apo më së shumë të e njojnë nga debatet e ti në parlament, pra bëhet fjalë për ish deputetin në parlamentin republikan, zotin Izet Zeqiri. Profesor, mirë mama, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Teleshikues të nderuar, misafirin i sontëm, pra zoti profesor Izet Zeqiri, njëkohësisht është edhe misafiri juaj, pra teleshikues të nderuar. Gjithsesi, ju mund t'i parashoni pyetje profesorit nëpërmjet rrjetit social të Facebookut, siç e praktikojmë pra gjithmonë, edhe atë në rrjetin pra social të Facebookut në TV Globe. Tani është situata para zgjedhore dhe partitë politike edhe pozicionohen për t'ju futur garë sa më të përgatitur. Ne sonde do të flasim për këtë temë, pra për çështjen e zgjedhjeve të cilët do të jenë prill, pra presidenciale, por njëkohësisht do të flasim edhe për tema politike, ekonomike, sociale dhe tema të cilët tangojnë pra shqiptarët dhe gjithë popullatën në Republikën e Maqedonisë. Dhe sonde do ta shfrytëzojmë këtë mundësi me zotin profesor Izet Zeqiri. Zoti profesor, fillimisht dua t'ju pyes pasi opinioni thashë ju një më së shumti nëpërmjet debateve televizive që nëpërmjet debateve në kuvendin e parlamentit republikan. Dhe nga ti çdo fund viti botohet një fletush, do të thënë deputeti im në bashkëpunim me organizatën MOST, dhe ju në rangimet e në atë fletush jeni vazhdimisht i pari për debate, për propozim amendamentesh, për rregullshmëri, për gjithçka. Për gjithçka. Po ashtu ka qenë si deputet i zgjedhur i Rilindjes Demokratike Kombëtare, i kumbon vetes një mision që të përfaqësoj popullin në mënyrë të denjtë, të punoj në mënyrë sistematike dhe të bazohem në profesionalitet në reprezentimin e qytetarëve në kuvendin e Republikës së Maqedonisë dhe gati sa isha 18-19 muaj deputet kam ngrit shumë çështje, kam diskutuar pothuajse për çdo propozim ligj dhe normalisht aktiviteti im nuk është bërë që unë të kap rekorde, po nevojat e qytetarëve, problemet e shqiptarëve kanë qenë aq të theksuara sa që kam qenë shumë i motivuar që të punoj me orë të tëra dhe të lë gjurmë në çdo propozim ligj. Ç'është e vërtetë në muajt e parë disi e humba shpresën sepse asgjë nuk shkonte dhe askush si interesoheshte për propozim ligjet apo amandamentet që i bëja unë. Mirë po më vonë kuptova se organizatat ndërkombëtare, posaçërisht ambasadat e huaja, po SBE-ja dhe shumë të tjerë, aty ku nuk i kuptonin propozimet e mia, vishin takoheshin me mua, lipshin sqarime plotësuese çka kam kërkuar dhe aty kuptova se nëse pushteti Maqedon nuk i pranon propozimet e mia, spaku ato lën gjurmë se ne si shqiptar kemi kërkuar, kemi propozuar ligje, i kemi amandamentuar ligjet të cilat nuk kanë qenë në interes të shqiptarëve kështu me radhë. Përshtypja ime është se në secilën sferë në të cilën rregullohet me ligj ka elemente diskriminuese dhe prandaj ka qenë nevojshme të diskutoj dhe të propozoj amandamente, të propozoj edhe ligje të shumta të cilat për fatin ton të keq nuk përkrahen edhe nga shqiptarët. Zoti profesor, dhe ju me gjitha këto suksese, ndoshta edhe praktike pa në Parlamentin Republikan, u tërhoqët si deputet? Po shiqoni, unë garova për në komunën e Tetovës i vetëdijshëm se komuna e Tetovës në atë konstelacion të forcave që ishin dhe rivalitetit në mes të dy partive politike shqiptare ishte një ofertë e re politike për qytetarët e komunës së Tetovës, mirë po i vetëdijshëm se ne nuk do të arrim të fitojmë, por spaku isha i bindur se unë do të grumbulloj
vota aq për të vazhduar në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Mirë po, kur unë pas se nuk e kisha përkrahjen, edhe pse nuk është kompatibile ajo që është zgjedhje parlamentare me zgjedhjet lokale, mirë po, kur unë, dhe më thënë, nuk arritë të grumbulloj vota dhe nuk e pash përkrahjen aq të duhur të qytetarve, unë për arsye etike dhe morale dhe është dorëheqje nga parlamenti, me vetëmin qëllim, sepse unë dëshiroja që kur të flas në emën të qytetarve dhe të kem përkraje. Spaku në politikë, çdo njeri që merret me politikë e verifikon përkrahjen dhe mandatin në procese elektorale dhe ishte shumë e drejt, morale, etike që unë të tërhiqem nga parlamenti. Mirë po unë të tërhiqem nga parlamenti, por jashta parlamentit, po afër dhe pranë politikës si sekretari i Rilindjes Demokratike Kombëtare. Nuk u tërhoqët nga politika, dhe më tonë? Po ashtu duket se unë nuk jom tërheqë, pasi jam këtu në emision shkruj, faktikisht sinjalizojmë, baj post, punojmë në realizimin e objektivave programore të Rilindjes Demokratike Kombëtare dhe do me thënë këtë ide, këtë parti, këtë opcion politik ne do të mbajmë gjallë edhe me shumë vështërsi, me shumë probleme si rezultat i rivalitetit konkurus të partive shqiptare të cilat aktuale, të cilat mendojnë se votusit u a kanë bërç votën në BDI-s dhe PDSH-s edhe nuk ka nevoj për opcion tret. Mirë po, gjitha analizat tregojnë se shqiptarët kërkojnë ofertë politike dhe ne si Rilindje Demokratike Kombëtare do të pasurojmë atë ofertë politike pasi kemi çka ofrojmë. Dhe duke i referuar edhe numrave, sepse shqiptarët kërkojnë ofertë politike, opcion të tretë në Republikën e Maqedonisë, sepse në vitin 2006-2008 ka pas 15.000 vota shqiptare që kanë votu për opcion opozitar, në vitin 2009-2011 zgjedhjet ka pas 55.000 vota të cilat kanë votu për opcion të tretë dhe në zgjedhjet lokale ka dikun mbi 37.000 vota. Logaritë plus 40% e popullatës që nuk del në zgjedhje si rezultat i zhgënjimit nga partitë politike, ne me plot të drejtë themi se popullata kërkon ofertë të re politike dhe pikrisht ne jemi këtu që ta ofrojmë këtë ofertë përmes programit të Rilindjes Demokratike Kombëtare. Edhe numrat flasin që skena politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë ka nevojë për opcion të tretë. Po, duhet të dalë në pjesën e zgjedhjeve, ja tani veç janë caktuar më zgjedhjet presidenciale, ato do të marrin më 13 shkurt. Po ju si opcion politik, ja i tretë, kushtimisht ta themi, si e pranuat idejen për kandidatin e propozuar nga BDI-a, kandidatin konsensual, i cili tani më duket se s'do të pranohet nga VMRO-ja. Dhe jua, do të keni ju kandidat për kryetar? Po, fillimisht, Kryesia Qendrore e Rilindjes Demokratike Kombëtare ka vendosë që ne mos jemi pjesë, do me thënë, e garimit për zgjedhjet presidenciale, për shumë arsye, por një ndër arsye është sepse kjo gar, do me thënë, nuk ka fitus në spektrin politik të partive shqiptare, dhe nuk dëshirojmë të jemi pjese lojrave politike në kampin shqiptar të cilat bëhen edhe me zgjedhjet presidenciale, por edhe me zgjedhjet parlamentare, pasi motivet nuk janë të sinqerta, sigurisht se ekzistojnë bashkëpunime të fshehta edhe lidhur me kryetarin që zgjedhjet presidenciale, që do të vijojnë dhe do të bindet edhe popullata. Por ajo që dëshiroj të them është për lojën politike që luhet në Republikën e Maqedonisë për të shku në zgjedhjet parlamentare të parakoshme. Dhe pikrisht shfrytëzohen zgjedhjet presidenciale për të shku në zgjedhjet parlamentare të përkoshme, të cilat kanë fillu shumë më parë, sigurisht përmes fyrjeve, incidenteve në aspektin e sigurisë, përmes rrahjes, dhunimit, nxënësve, edhe shumë
përmendoreve të Cardushanit. Gjitha këto kanë qenë para pregaditje të kurdisura dhe të marura vesh që të shkohet në zjedhje, mi po si duket akterët politik qeveritare kuptuan se loja me zjarë në aspektin e sigurisë mund del nga kontrola dhe pikrisht tash faktikisht BDI po lun lojën e VMRO DPMN-s për kandidat konsensual që mendoj se për ne si parti është irrelevante të zgjedhim një kandidat konsensual Maqedon. Do të ishte shumë korrekte nëse partia në pushtet të spaku kërkon të ndryshime kushtetuese në të cilët të kryetari do të zgjidheshte në parlament apo do të futeshte edhe ajo që ka qenë kërkese kahmoçme e shqiptarve që të ketë nën kryetar të shtetit shqiptar ose varianti tjetër që dy cikle të jetë Maqedon dhe në ciklin e tretë të jetë me rotacion shqiptar. Mirë po këto ndryshime nuk u bën, vetëm tash po bëhet lojë dhe politik ditore me kryetarin konsensual që për mua është i papranueshëm sepse askush nuk e ka ndalë partinë politike shqiptare që tash është e motivuar për kandidat konsensual duke u nisur nga ajo se kandidati aktual nuk i ka përfill shqiptarët, nuk i ka reprezentu ashtu si duhet. Unë mendoj se ata kanë pas mekanizma. Askush nuk mund të arsyetojnë faktin se presidenti Republikës së Maqedonisë në presidencë nuk janë të përfaqësuar shqiptarët në mënyrë proporcionale. Sa janë përfaqësuar presidenti? 44 të punësuar ka vetëm 3 shqiptar ose 6.8% janë të punësuar shqiptar. Askush nuk e ka ndalë BDI-n që të ngren çështje të cilat shumë gabime i ka përcjell kryetari i shtetit posaçërisht në punën e tij, në ushtrimin e funksionit të tij si reprezentuesi gjithë qytetarëve, skandalin që bëri kryetari i shtetit me mos thirrjen e kryetares së Kosovës Atifete Jajaga në samitin e Orit, që u bojkotua edhe nga shqiptarët, ose punën dhe aktivitetet e kryetarit të shtetit në shumë çështje. Të përmendi vetëm një element, për shembull, 3 shqiptar ka në Këshillin për Siguri. Është ministri i mbrojtjes, është sekretari i BDI-s, Abdulhakim Ademi dhe është Veli Kreci. Pse këta nuk iniciuan spaku të diskutohet në Këshillin e Sigurisë për rrahjet, për sigurinë në qytetin e Shkupit dhe spaku të diskutohen dhe të jepen orientime që se si do të veprohet që të ngritet niveli i sigurisë në Maqedoni. Do të thënë ekzistojnë shumë çështje të cilat mendoj se nuk zgjidhen me kandidat konsensual, qoftë edhe ai kandidati ta ketë zonjën shqiptare apo nënën shqiptare, ai duhet të ketë platformë të veprimit që do t'i reprezenton qytetarët dhe kjo duhet në mënyrë sistematike ndjeket dhe të alarmohet në situata të dhëna ku ai kryetar nuk i reprezenton qytetarët në mënyrë të barabartë. Do me thënë, ju mendoni se propozimi për kandidat konsensual, i cili tashmë duket se VMRO-ja nuk është e gatshme ta pranoj, është loj politike për të arritur në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Zoti Preson, mendoni se do të ketë zgjedhjet të parakoshme parlamentare, a duhet të ketë pas? Gjitha indikacionet flasin në atë se zgjedhjet të parakoshme parlamentare do të ketë, edhe nga mënyra se si është duke vepruar pushteti dhe cilët projekte po i promovon dhe po të analizohen edhe buxheti edhe gjitha veprimet tjera shkojnë nga ajo që të ketë zgjedhje parlamentare. Normalisht partitë në pushtet kalkulojnë në rejtingun që ata e kajnë, në mjetët që i kajnë në dispozicion, në fuqin që i kajnë, në instrumentet e shteti që i përdorin zgjedhje dhe zgjedhje parlamentare do të ketë. Po është për të ardhur keqë se BDI është e lujtur lojën e VMRO-s që në fakt do të amneston VMRO-n para faktorit ndërkombëtar si iniciatori zgjedhjeve parlamentare të parakoshme dhe atë barë do të marë BDI-a si rezultati asaj i pakënaqësisë për zgjedhjen e kandidatit konsensual që nuk do të pranohet nga VMRO DPMN. Pasi që VMRO-ja i ka organizuar derim tani disa herë zgjedhje të parakoshme, asnjëherë, domethënë mandatin nuk e ka çuar deri në fund, po vazhdimisht ka pas domethënë zgjedhje të parakoshme dhe kësaj radhe përgjegjësinë për këtë do ta marr BDI-ja sipas jush.
Unë mendoj se ashtu do të jetë, pasi kalkulimet janë që VMRO nuk do në të humbje në rating dhe në të njëjtën kohë duke marrë për bazë mos sukseset e kësaj garniture udhëhecëse qeveritare, VMRO, BDI që në asnjë drejtim nuk kanë sukses, as në aspektin e sigurisë së shtetit, as në aspektin ekonomik, as në aspektin social, në aspektin e punësimit, në aspektin e sigurisë së përgjithshme dhe këta llogaritin në atë se do me thënë efikasiteti dhe efektiviteti i këti koalicioni deri në mandatin e plot mund të ketë zbehje dhe ramje dhe ata dëshirojnë të marrën edhe një mandat në konditat që i kanë matë favorshme duke llogaritur edhe në atë se mund vinë ndo një situatë që të krijohet ndo një situatë ku nuk do t'jenë ato në pushtet qoftë ndo një qeveri teknike dhe në atë mënyrë nuk do t'i përdorin instrumentet e shtetit për zgjedhje. Para disa javëve, Parlamenti Republikan solli ligjin për zgjedhje, apo kodin zgjedhor, të ashtu quajtur. Ju si RDK e përkrahët këtë ligj nëpërmjet deputetëve tuaj dhe a mendoni se ky ndryshim i ligjit do të sjellë zgjedhje të lira, fairë dhe demokratike? Shqyqoni, ne kemi kërku ndryshimet e kodit të zgjedhor dhe të implementuar rekomandimet e OSBE Odirit. Edhepse këto rekomandime në tërsi nuk janë implementuar, mirë po ndryshimet janë bërë dhe ato ndryshime ne i kemi përkra në atë mënyrë që të përmisohet procesi zgjedhor. Mirë po nuk jam i sigurt se ki proces zgjedhor dhe ki kod zgjedhor do të mundësoj që të ketë zgjedhje të lira fair dhe demokratike, duke u nisur nga fakti mos pastrimit të lidhjeve zgjedhore, duke u nisur edhe nga fakti se punësimet në kohë të zgjedhjeve, gjitha institucionet, do më thënë, tash kanë hapa agjencioni i punësimit, nuk respektojnë kodin zgjedhor, nuk respektojnë norma dhe në kohë të zgjedhjeve hapin konkurse për punësim, si që ka qenë rasti çdo herë kur ka pas zgjedhje, BDI-ja ka hapë konkurs për 200-300, ashtu ka qenë në zgjedhjet parlamentare të 2011-ës, në zgjedhjet e tashme 200 punësime paralajmërohen. Mandej, çështje tjetër e kodit zgjedhor është çështja e përdorimit të resurseve të pushtetit, të pushtetarve në zgjedhje që ato në asnjë mënyrë nuk do ta respektojnë atë dispozitë. Mandej, çështje tjetër është ky kod zgjedhor është në kundërshtim edhe me kushtetutën në aspektin e votimit të diasporës, sepse zgjedhjet me kushtetutë u japën mundësi qytetarëve që të votojnë në mënyrë të lirshme dhe pa kuzime. Kurse kodi zgjedhor neni 55A ofron mundësi për votim të diasporës vetëm nëse ata paraqiten për votim, që është e papranueshme dhe është kushzim në një fakt. Ata duhet kënë të drejtë që të marrin pjesë. Pas një loj kushzimi. Pas një loj. Dhe mandej qështje e votimit të diasporës po të meret njësia nëmër 7 ku ka 4900 votus, ka pas 2011-ën, kur u zgjodhën deputetët dhe prej tyre kanë dalë dikun 52% që është një numër irrelevant për përfaqësim të denjtë në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Do të thënë, gjitha këto janë bën me sherr në atë mënyrë që të përfiton dhe VMRO DPMN të ketë deputet nga diaspora. Dhe një pyetje për sa u përket zgjedhjeve të cilat i presim që të pasojnë apo janë ato presidencialet. Sa RDK-ja është i gatshme të futet procesi zgjedhor dhe a mund të presim që të ketë bashkëpunime eventuale? RDK-ja është e përgatitur për zgjedhje edhe pas një pushimit rreth asaj se si kaluam ne në zgjedhjet lokale, ku me vërtet duhet të themi të hapur se pushteti dhe me thënë përdori gjitha instrumentet që komunën e Gostivarit ta merë partia në pushtet, edhe pse kryetari profesor Rufi Osmani kishe një përkrahje dhe me thënë shumë të madhe të qytetarve shqiptarë të qytetit të Gostivarit, mirë po pushteti e mori, do të të komunën e Gostivarit dhe
edhe me atë legitimum se ne në çdo situatë nuk do të jenë shqiptarët në komunat shumicë shqiptare që do të zgjedhin në kryetar të komunave, por do të vendosin maqedonët ashtu siç vendosin edhe në pushtetin qendror. Jo vetëm në zgjedhje, por edhe në shumë çështje tjera kruciale të realizimit të drejtave tona, parimi i badinterit në komuna pothuajse është më i fortë se parimi i badinterit në pushtetin qendror. Ne të konsoliduar nga kjo situatë, RDK-ja funksionon me gjitha strukturat pas rifreskimit të degve dhe nëndegve, ne tash jemi të pregaditura për procesin në zgjedhor dhe mendojmë se duke u nisur nga përkraje edhe e qytetarve që ekziston për opcionin politik të rilindjes demokratike koptare, ne do të organizohemi dhe do të jemi në nivel të ofertës politike që do të bëjmë qytetarve të Republikës së Maqedonisë. Përsa u përket bashkëpunimeve, në këtë drejtim, a keni kontakte, a ka lëvizje, ose do lijen ato të jenë bashkëpunime pas gjedhore, ose? Shqyqoni, tash partit politike kanë programin politik dhe mënyrën e veprimit të tyre, dhe më thënë, mirë po, në situatat si që janë në zgjedhjet parlamentare, unë mendoj se organizimet politike krahas realizimit të objektivave programore duhet të mendojnë edhe për interesin e përgjithshëm kombëtar dhe shqiptar që është më i madh se interesi partiak. Zgjedhjet parlamentare janë specifike dhe gjithmonë nisemi nga fakti se shqiptarët do të kenë një numër të konsiderueshëm kuantitativ të deputetëve në parlament. Duhet përjashtuat aspekti kualitativ sa ata japin kontribut, mirë po si numër është shumë i rëndësishëm dhe duke ju nisur historikisht i analizojmë nga viti 2002 deri në 2006 ne kemi pas 27 deputet në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Nga viti 2008 deri në vitin 2011 kemi pas 29 deputet dhe nga viti 2011-2014 kemi 25 deputet. Do të thotë që numri i deputetëve shqiptar, domethënë posaçërisht si rezultat i shpërndarjes së votave që ekziston në 1-sh, 2-sh dhe në 5-sh ekziston në zvoglimi. Kështu që këtu nuk mund të fajsohet asnjë opcion politik, pasi në garën politike vazhdimisht ka kërcënime nga hirësit e rinë në politikë, siç është edhe rasti tash me parti të reja të cilat paralajmërohen. Mirë po, ekziston mundësia e bashkëpunimit për qëllime më strategjike që ne të kemi do të thotë mandate të cilat mund të vinë në situatë që shqiptarët të formojnë qeveri në Republikën e Maqedonisë. Kjo ishte deklarata juaj edhe pas apelit që e bëri kryeredaktori një televizioni këtu në Republikën e Maqedonisë për bashkimin e votave maqedone që VMRO-ja të fitojë numrin sa më të madh të deputetëve, mos varet nga partitë politike shqiptare. A mund të ekzistojë një lloj bashkëpunimi i tillë te shqiptarët? Po shiqoni, tash ne jemi subjekt për nga relevanca politike dhe për nga numri i votuesve jemi subjekt i tretë politik. Do të thotë për nga anë e rilindjes demokratike kombëtare, edhe kryetari Rufi Osmani në mënyrë permanente e ka pas tezë bazë bashkimin e mandateve shqiptare, bashkimin e votës shqiptare. Mirë po kjo nuk varet nga ne. Do me thënë, ne si subjekt politik edhe në programin e rilindjes demokratike kombëtare është e shkruar format e bashkëpunimit dhe bashkërendimit të forcave me qëllim që një herë për gjithmonë ne si shqiptarë të realizojmë objektivat tona, të përçarë në parlament në tre grupe, nuk do të arrijmë ne atë të bëjmë. Ka mekanizma, forma dhe strategji të cilat mund të ndërtohen, por duhet të ekzistojë iniciativa dhe duhet të jemi të sinqertë dhe të flakim diçka nga interesi jo në emër të interesit të përgjithshëm të shqiptarëve të Republikës së Maqedonisë, që është problem partitë e mëdha, domethënë të flakin apo të humbin diçka nga ajo që është kolaçi i tyre politik.
Do më thënë duhet dhe një loj marveshje në mes partive politike shqiptare për arsye se edhe pas 23 viteve tranzicion dhe 13 viteve në shkrimit marveshjes horit, ne ndesi shqiptarë të duhet flasim për qështjën e flamurit, për qështjën e gjuhës, më thënë shumë sende nuk janë të zgjedhura ende. Dhe mu për këtë arsye dhe më thënë në ende duhet të jemi të bashkuar për të realizuar këto nevoja të shqiptarë. Ne tash aktualisht kemi grupin e ekspertve të Rilindjes Demokratike Kombëtare që punojnë në rishikimin e programit të partisë. Dhe sa do që ne jemi parti e cila kemi ngrejtë çështjet ekonomike dhe si thuj se në opinion u kriju një përshtypje se buxheti që ka problemi kryesor, të cilën në atë buxhet dhe atë diskriminim ne e bartëm në parlament dhe argumentuam që tash edhe partit tjera kam fillu të flasin se duhet shqiptarët të marën hisën e tyre që nuk u është kujtu këto 13 vite. Edhe e komisioni që punon në rinovimin dhe në përmisimin e programit dhe tëtë edhe zgjedhor, edhe programit të përgjithshëm të partisë, dhe tëtë shtylla kryesore angazhimit të Rilindjes Demokratike Kombëtare dhe tjetë përsëri në çështjen e flamurit kombëtar shqiptar dhe në çështjen e gjuhës. Sepse mendoj se është të bërë pak dhe partia jonë ende do të angazhohet që flamuri kombëtar shqiptar të përdoret në tërë Republikën e Maqedonisë. Është e vërtet se në vitin 2011 u bën ndryshime në përdorimin e ligjit të flamurit, me të cilën ligj që është bën një gabim shumë i madh nga partia shqiptare në pushtet, e cila e futi dispozitën që mbi 50% në bashkësitë vendore ku janë shqiptarët të përdoret flamuri. Dhe në atë mënyrë përjashtoi 12 komuna ku ka shqiptarë dhe nuk mund të përdorin flamurin. Dhe prandaj kjo do të jetë brenge jonë dhe angazhimi jonë që të ndryshohet ky ligj dhe ligji të përfshin edhe përdorimin e flamurit edhe në këto qytete. Për shembull, unë do t'jap vetëm disa fakte ku e mbështetim ne këtë diskriminim që është bën, sepse edhe me marrëveshjen e horit nuk ka pas kategori kushtetuese 50%, po kategori kushtetuese është populli 20%, që përfshihemi ne shqiptarët. Dhe me këtë zgjidhje ligjore që u bë, Butelli me 9.100 shqiptar, 25% nuk ka drejt të përdorje flamurit. Shuto Orizari me 30% shqiptar nuk ka drejt përdorje flamurit. Doll Neni me 27%. Zelenikova 30% shqiptar s'ka të drejt. Jugonovca me 43% shqiptar s'ka drejt përdorje flamurit. Kërçova tash u zgjidh problemi me bashkimin e dy komunave, më përpara nuk ishte të drejtë se kishte 31% shqiptar vetëm qyteti Kërçovës. Krusheva me 21% shqiptar nuk ka të drejtë. Kumanova me 27.300 shqiptar, respektivisht me 26% shqiptar nuk ka të drejtë të përdorje flamurit. Mund ta kthenin nga kamera që Petroveci, komuna me 23% shqiptar, Sopishtja me 34% shqiptar, Qashka me 35% shqiptar, Qyçer Sandeva me 23% shqiptar. Do të thotë gjithë këto komuna që përjashtohen nga përdorimi i flamurit dhe kjo do të jetë edhe angazhimi jonë që të ndryshohet ky ligj dhe të kthehet ajo që atje ku popullata është mi 20% të përdoret flamuri kombëtar. Po sa shërish duhet të ndryshohet edhe dispozita e neni 8A ku faktikisht flamuri kombëtar shqiptar është më i vogël për 1/3 se flamuri shtetëror maqedonas. Dhe ajo implementohet, mund kjetë ga dishmëri politike, po nesër ajo kategori kushtetuese dhe askus mund ta ndal dhe ta abrogon këtë. E mos flasim për çështje gjuhës. Për shembull, çështje gjuhës, unë mendoj se u bë një zgjidhje në parlament ku ju dha mundësia që edhe ministrat të flasin në parlament në gjuhën shqipe, por mendoj se ishte një ndryshim kozmetik si përfaqësor, sepse nuk u zgjat problemi i përdorimit të gjuhës në nivelin qendror. Dhe do të thotë ne vazhdojmë akoma që 30 funksionarë të kenë të drejtë të përdorin në parlament të flasin në gjuhën shqipe, në situatën ku asnjë dokument në parlament zyrtar nuk është në gjuhën shqipe. Po të hini në web faqen e parlamentit nuk i asnjë dokument. Ne merrnim do përkthime të cilat pas
leximit i hudhshim në kohën e koshin e plerave dhe s'kishin as vul, as numër rendor, as numër AMS, që vetëm ishte një përkthim i dokumentacionit dhe asgjë nuk ishte zyrtare në Parlamentin e Republikës Maqedonisë. Mos flasim edhe konfliktet horizontale që ekzistojnë edhe nëpër komuna, në mes të komunikimit të qytetarëve me ministritë ndryshme. Mos flasim për problemet vertikale në përdorimin e gjuhës shqipe me pushtetin qendror. Mos flasim për gjyqësi, mos flasim për polici, në ushtri, mos flasim për kompanitë të cilat veprojnë në regionet ku shqiptarët janë shumicë, të cilat nuk e përdorin gjuhën shqipe. Merren në EVN-n, vetëm në vendin ku paguajnë shqiptarët shkruan këtu paguhet në gjuhën shqipe, por asnjë dokument tjetër nuk ka, domethënë nuk përmendet dhe nuk përdoret gjuha shqipe. Domethënë ekzistojnë këto probleme të cilat janë shumë të rëndësishme dhe për të cilat janë përcaktime programore të rilindjes demokratike atike kontare. Po, zoti profesor, ne do të vazhdojmë, po pasi që të bëjmë një pauzë shkurtër marketingu, do ta lutem regjin që bëjmë një pauzë shkurtër marketingu, përse do të kthehemi sërish në studio, por edhe një herë dua që t'i ftoj teleshikuesit që të mund t'i parashtrojnë apo mund t'i shkruajnë pyetje profesorit në lëmit për të cilat jemi duke biseduar sonde, edhe ata pyetjet i bënin në rrjetin e Facebook-ut në formë pra të pyetjeve në Facebook në TV Globe, pra. Lus regjim për pak marketing. Lato Gerizbaum Meseli në Gostivar është e para firmë në Maqedoni e profilizuar për shërbime me skeleri, montim, shmontim, skena dhe mikroskena, podiume e të tjera. Me Lato Gerizbaum ju do të keni shërbimet më të kualifikuara në vend dhe me siguri të padiskutueshme, gjë për të cilën kompania ka fituar markën tregtare në Gjermani. Ne jemi të parët dhe të vetmi që ofrojmë shpejtësi në shërbimet tona, cilësi në punën tonë. Punonjës të specializuar, komoditet na që ju shërbim, skele e garantuar për të punuar. Lato Gerizbaum bështetet fort në tokë, ngrihet sigurt në qiell. E gjeni në Gostivar në rrugën Ilindenska 185, në kilometrin e partë të rrugës Gostivar të tokë. Ital Rolet Gostivar, me një traditë dhe profesionalizëm, me staf të gjerë dhe të kualifikuar, vazhdon që ofrojë roleta moderne të llojeve të ndryshme nga alumini. Roletat mund të bëhen me porosi dhe me disa modele, ata mund të funksionojnë në disa mënyra, me hapje të thjesht, me hapje mekanike, me hapje elektrike me motor, ndërprerës, telekomand dhe senzor, varësisht nga kërkesa e klientit. Ital Rolet pas përvojës disa vjeçare ka zgjeruar veprimtarinë. Përveç roletave ju ofron dyer dhe dritare nga plastika dhe alumini. Pal seriozitetit dhe përkushtimit ndaj punës, tek Ital Rolet asnjëherë nuk mungon cilësia, sepse materiali punues është importuar nga Italia. Duroni shtëpisë suaj roletat, dyer dhe dritaret më të mira, sepse ajo ndërtohet vetëm një herë, prandaj meriton cilësi europiane. Ital Rolet, punime unike nga alumini. Mirë se vini tek Byro Turistike në Asir Turc. Ndërmarrje shërbyese në Gostivar dhe më gjërë, që vazhdon të rendit suksese të shoqëruara me besim dhe profesionalizëm.
Administrimi profesional dhe mbi gjitha përvoja e punës 25 vjeçare kanë mundësuar që Nasir Tours të ju ofrojë klientëve shërbim të nivelit të lartë. Nasir Tours mban vjen e rregullt me autobus nga Maqedonia për në Gjermani dhe anasjelltas. Udhëtimet bëhen 4 herë në javë, kurse gjatë sezonit realizohen për çdo ditë. Nasir Tours mban edhe via tjera plotësuese dhe të rregullta. Me Nasir Tours mund të udhtoni mbi 24 herë në ditë, dhe çdo ditë nga Gostivari për në Tetov dhe anasjelltas. Ushqime verore dhe dimrore, ekskurzione për shkollar, organizime për në haç, avio dhe bus bileta për të gjithë destinacionet, të gjitha mund t'i bëni në Nasir Tours. Nasir Tours ju dëshiron rrugë të mbarë dhe Zoti qoftë me ju. Po, rikthehemi sërish në studio dhe vazhdojmë me emisionin Zonë e Debatit, i cili realizohet drejt për së drejti nga studiot e TV Globit dhe me mysafirin e sonqëm, pra zotin profesorin e nderuar, pra zotin Izet Zeqiri, sekretarin e përgjithshëm të RDK-s dhe ish deputetin në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Zoti profesor, sa është implementuar marrëveshja e orit në Republikën e Maqedonisë dhe në kuadër të qeverisë funksionon sekretariati për implementim të marrëveshjes së orit? Sa ti realisht implementohet marrëveshja e orit? Përshqyqoni, po ti pyesish njerëzit e partisë në pushtet, ato thonë 99% është e implementuar marrëveshja e orit. Mirë, për në fakt, marrëveshja e orit nuk është duke implementuar me dinamikën që është paraparë që moti të realizohet. Ajo ka pas edhe faza, edhe kohën dhe afate se kur mund... Shqyqoni, unë do të referuam disa të dhënave me qëllim që opinioni të kupton realisht se faktikisht cili është niveli i përfaqësimit dhe implementimit të marrëveshjes së orit. Po sërish e përmendet sekretariatin për implementimin e marrëveshjes së orit që është... Ati marrin në orientim, po? Keq se ki sekretariat nga buxheti shtetëror ka 0.43% të mjeteve financiare përdorën për implementimin e marrëveshjes së orit. Unë kam analizat nga vitin 2008 deri në vitin 2014, ku ki sekretariat ka fillu me 2.200.000 euro e tashë kam bri në 10 milion euro para për implementim të marrëveshjes së orit që është 0.43% e buxhetit shtetëror, ku gjithë zyrtarët shtetëror, edhe nivel të presidencës, edhe nivel të kryeministrave lëvdrohen me marrëveshjen e orit, kurse në fakt mjetet buxhetore për implementim të marrëveshjes së orit nuk dahen. Është për të ardhur keq se parat që i ka buxhet sekretariati për marrëveshjen e orit janë më pak para se qeveria që ndan para për reklamimin e programeve qeveritare. Ajo ka 10-12 milion euro buxhet për reklamim, kurse deri në vitin 2011 sekretariati ka 5 milion euro buxhet.
Dhe normalisht, ky buxhet reflektohet edhe në përfaqësimin e drejtë dhe adekuat të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, ku përfaqësimi i shqiptarëve është 17.8%, respektivisht dikun të 19.200 njerëz janë të punësuar në Republikën e Maqedonisë. Je duke fol në përgjithësi, ashtu? Në përgjithësi, domethënë, në punësim. Se vetëm as nëpër sektorin, nëpër ministri po. Punësimi i shqiptarëve në përgjithësi është dikun 19.200, respektivisht 17.8% janë të përfaqësuar shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Ne si Rilindje Demokratike Kombëtare në programin ton kemi analiza shumë të thukta rreth këtij problemi me fakte dhe numra dhe unë dëshiroj ti vetëm ti bëj publike sonte nga shërbimi i ekspertëve të Rilindjes Demokratike Kombëtare kemi bërë edhe analizën e implementimit faktik të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat dhe çka humbin shqiptarët nga mos implementimi i marrëveshjes së horit. Duke u nisur nga fakti se në administratë publike dhe shtetërore janë dikun të 167.000 të punësuar, kurse shqiptarët janë të përfaqësuar me 19.200, do të thotë duke u nisur nga numri i përgjithshëm i popullsisë në Republikën e Maqedonisë dhe numri i forcës së aftë për punë dhe numri të punësuarve, atëherë 25% i 167.000 do të thonte dikun 42.000 njerëz a dash të punësohen me marrëveshjen e orit. Dhe do të thotë ne kemi 19.000 që është diferenca dikun 22.833 të pa punë që faktikisht që është dash të punësohen. Po. Dhe nga analizat që kemi bërë, po të marrë strukturën e popullsisë në Republikën e Maqedonisë dhe shqiptarët të shpërndarë në për qytete, vetëm me qenë se jemi në Gostivarë, të përmendi Gostivarë. Gostivarë nga 106.441 banorë sa ka, 70.6% janë shqiptarë dhe 14.8% janë të 70.6%, kurse shqiptar në nivel të Maqedonisë, Gostivari ka 14.8%, kurse Tetova ka 27.8%. Dhe mandej vinë qytetet tjera, Shkupi 22%, të Kërçova, Dibra, e kështu me radhë. Por, po të shpërndashte ki numër i papunve si rezultat të i mos implementimit të marrëveshjes orit. Atëherë, Gostivarit do t'i takonin 3.380 punësime që është dash të bëhen në bazë të numrit të popullsisë shqiptare që i ka. Dhe kjo është, domethënë, një diskriminim i madh, pasi çdo vit ne shqiptarët diskriminohemi nga 50 deri 60 milion euro në buxhetin e Republikës së Maqedonisë, vetëm si rezultati mos përfaqësimit të drejtë dhe adekuat që ne nuk arrim do të ta realizojmë. Edhe mos flasim se çka ndodh do të thotë me analizat tona që tregojnë dinamikën nga 2003 deri në vitin 2012. Përkundrejt qyteteve shqiptare, ku numri i të papunëve, jo që është zvoglua, po është rrit, për shembull, Gostivari në bazë të statistikave tona, numri të papunëve arrit për 717, kurse në fakt Manastir arrit punësueshmëria për 2764 të punësuar. Ose mos flasim Prilep për 5062 të punësuar. Ose në Kumanov 6500 punësuar, kurse në Tetov 785 rritje e numrit të papunëve. Kjo tregon se jo vetëm që nuk është implementuar marrëveshja e orit, por numri i papunësisë arrit te zonat shqiptare, te komunat shqiptare krahasim me komunat të cilat udhëzohet DPMN. Në emër të punësimeve të shqiptarëve për implementim të marrëveshjes së orit hapen konkurse dhe punësohen në Maqedon. Se si është bërë rritja e numrit të punësuarve në administratë? Po, është e vërtet se VMRO-DPMN nuk e pyet partnerin e koalicionit, dhe ajo hapën konkurse dhe e rrit numrin e të punësuarve. Prandaj, përqindje e punësimit të shqiptarëve shkon nga 17, bjen në 16, 15, si rezultati rritjes e numrit të punësimit të përkatësisë etnike Maqedone. Dhe normalisht, ashtu si rritet punësimi i kuadrave të VMRO-DPMN-s, bjen përfaqësimi i shqiptarve në Republikën e Maqedonisë. Është për të ardhur keq, se edhe për kundër punësimit të cilët janë të punësuar,
Piesa dërmuese e kuadrave shqiptar që janë punësuar me marrëveshjen e Orit ende rrin në shtëpi. Do të thotë nuk arrin të sistemojnë, do të janë dikund mbi 1500 punësime të cilët ata ne i kemi shkolluar si universitete që ata të hinë në garën e konkurrencës, të jenë të aftë të përparojnë në karrierë, të bënë të aftë nesër edhe të udhëheqin institucionet, të krijojnë një karrierë ciklike, ata rrin në shtëpi. Edhe atë përkundër ligjit mbi marrëdhënie punës, sot 3 ditë mos më shku në punë, në vendin, vendin e punës, a kurse këta rrinë në shtëpi. Edhe ata që janë punësuar, që shkojnë në punë, janë të diskriminuar tmerrsisht në zhvillimin e karrierës në administratën publike gjestore. Do të thoni që struktura menaxheriale e shqiptarëve është në nivel shumë të dobët. Po shiqoni gjithë nga dhënat e ministrisë së ministrisë sekretariatit. Jo sekretariatit, të shoqërisë informative. Po. Gjithë shqiptarët të cilët janë të punësuar janë referenta 3. Dhe struktura nacionale janë 750 shqiptar, 195 maqedon, do të thotë referenta 3. Dhëna burimore ose bashkëpunëtor 3 janë 1005 maqedon, 1618 shqiptar. Ne jemi shumicë aty ku është niveli më i më fillestar i punësimit dhe këta kur do të mbrin këto në pozita menaxheriale. Prandaj edhe dhënat edhe të avokatit të popullit tregojnë se shumë pak shqiptar ka në pozitat menaxheriale dhe kjo është për të ardhur keq. Mos flasim për çështje tjera të cilat lidhen me mos implementimin e marrëveshjes së Orit në segmente tjera, por kjo është një segment, po. Një çështje që na kushton neve shqiptarve 40-50 milion euro në vit si rezultati tatimeve që paguajmë, nuk arrim do të ne të punsojmë të rritë tonë. Mos flasim edhe për të dhëna tjera kur jemi të punësimi, ajo që është, domethënë, është skandaloze. Në drejtim të punësimit tani do na jepni sqarime. Ja, për shembull, qeveria e Republikës së Maqedonisë, domethënë, edhe për skaj varfërisë që mbretëron në Republikën e Maqedonisë, ato vazhdimisht dalin me të dhëna se numri të papunëve në Maqedoni shkon duke u zvogëluar. Dikur ka qenë 35%, tani nxjerrin numrat 28%. Po. Mund të ta fokusoni edhe kamera, do të thotë për 2 vite ka arritë të mbi 100.000 zvoglimi i numrit të papunëve. Do të thotë ka qenë 322.000 të papunë, kurse tash kemi dikun 240.000 të papunë. Dhe ky zvoglim do të thotë do të them nga kamera, do ky zvoglim i numrit të papunëve për 2 vite nuk është si rezultati punësimit të qytetarëve, por është si rezultat i eliminimit në mënyrë administrative nga forca punëtore që kërkon në punë në... Doni të thoni fshihen nga lista. Po shiqoni, unë do të përmendi dy shembuj, edhe atë do të analizoj Gostivarin. Në vitin 2010 në Gostivar ka pas... Kështu, profesor, që të mund të edhe kamerat... Në vitin 2010, Gostivari ka pas 16.667 papunë. Nga gjithsejt, Maqedon kanë qenë 3.524, kurse Shqiptar kanë qenë 10.141. Dhe para mendoni, nga 16.600, në vitin 2013, të dhëna tjera të regojnë se Gostivari ka të papun 3.609 njerës. Do të tëtë, nga 16.000, 13.000 duhet të ishin punësuar në bas të këti këti sistemi të dhënave nga enti për punësim. Ajo që është më skandaloze, Maqedon ka 1.652 të papun, kurse Shqiptar ka 1.363. Do të thotë, në Gostivar ka më shumë të papun Maqedon se sa Shqiptar. Kurse në 2010 ka qenë 10.000, a në 2013 1.363. Unë mendoj se dikush duhet dale për këtyre që janë në pushtet dhe t'jape sqarime se si është e mundme që të përjashtohen nga e drejta gjithë kjo popullat, do të thotë dikun të janë 8.300 të përjashtum nga puna. E njëjta situatë është edhe në Tetov. Për shembull, Tetov në vitin 2010 ka pas 28.800 papunë. Prej atyre kanë qenë 22.700 shqiptar papun, kurse në vitin 2013 9.900 papun, prej cilëve vetëm 6.700 shqiptar. Do të thotë, nga 22.000 ka ra
numri në 6700. Kjo do më thonë manipulimet statistikore të qeveris ku i fshin të papunit duke shfridzuar metoda të ndryshme të eliminimit të forcës punëtore që kërkon punë dhe përmes tyre statistikave ato do të thotë në mënyrë permanente. Kjo, kjo ndodh vetëm në vendbanime shqiptare? Kjo si nuk ndodh vetëm në vendbanime shqiptare, po po të analizosh në strukturë nacionale, nuk është e mundme që Maqedonë të zvoglojnë për 50% të papunësinë në Gostivar, ku se shqiptarët të zvoglojnë për 8 herë. Do të thotë nga 10.000, shqiptarët ketë 1.363 të papunë në Gostivar. Për këtë duhet të alarmohet dhe partije që është pushtet duhet të japë përgjegjësi. Nuk është e mundur kjo, asë në qytetin e Tetovës, asë në qytetet e Tiranës. Unë i kam dhënat që i kemi bënë në parti për gjitha qytetet që janë shqiptare. E të njëjta situatë në gjitha qytetet. Kjo është për të ardhur keq, sepse të përjashtohet forca, ashtu edhe shqiptarët nuk marrën pjesë në forcën për punë, nënat tona nuk janë paraqitur në entin për punësim që të shfrytëzojnë të drejtën edhe të shërbimit shëndetësor, për edhe të drejta të tjera, dhe kjo është një diskriminim shumë i madh dhe kjo bëhet në kushtet ku varfëria është dikun 31% në Republikën e Maqedonisë. Vetëm të prezantoj disa fakte të cilat ne kemi analizuar si RDK, edhe atë nga raporti i Bankës Botnore. Do të thotë në Republikën e Maqedonisë tash jetohet shumë më keq. Në vitin 2005 në Maqedoni vetëm 7.4% e popullatës ka jetuar me 2 dollarë gjys. Kurse sot jeton 16%, do të thotë 230.000 banor jetojnë në Maqedoni vetëm me 120 denar në ditë. Raporti tjetër për shembull në vitin 2005 vetëm 31% kanë jetuar me 5 dollarë në ditë. Kurse në vitin 2013 45% e popullatës jetojnë me 5 dollarë në ditë. Kjo janë 930.000 njerëz, gjysma e popullatës në Republikën e Maqedonisë, në situatë kur qeveria e Republikës së Maqedonisë na mbyti me reklama dhe me ideologji se gjoja është përmirësuar situata ekonomike, është bë punësimi, është ulur varfëria, kurse të dhënat janë frapante negative në aspekt të jetës dhe standardit të jetësuar të qytetarëve. Zoti profesor, tash do flasim pak për edhe diçka dëshiroj të them. Po, urdhë. Ka qenë aktuale dhe është përfol shumë ndërtimi i banesave sociale kur jemi këtu. Për shembull, është e papranueshme, edhe pse un kum pas amandamente dhe kemi kërkuar që në qytetet shqiptare ashtu siç është në programin e qeverisë të ndërtohen banesa sociale, siç është Tetova, Gostivari dhe Dibra. Edhe u premtu se në Gostivar do të ndërtohen, mirë po nuk u ndërtohen, dhe kanë qenë në plan të ndërtohen. Po ja të dhënat që tregojnë se ku janë ndërtu banesat sociale. Makedonska Kamenic 29, Gjorqe Petrov 102 banes sociale, Nohor 71, Kërqov, Koçan, Kavadarci, Kriva Palank, 46, Shtip 91, në Kavadars 19, në Veles 58, Mos flasim edhe për investimet të cilat bëhen në Maqedoninë lendore. Janë dikun të mbi 150 milion euro të kompanive, të afër 10 kompanive që orientohen të investojnë në Maqedoninë lendore, ku do të absorbojnë rreth 100.000 të papunë. Dhe është për të ardhur keq se këta ministra shqiptar nuk orientojnë këta investime që të vinë në Maqedoninë perëndimore, aty ku ka resurs, aty ku ka fuqi punëtore të aftë për punë dhe aty ku ne në mënyrë gjeografike lidhemi me dy shtete, Kosovën dhe Shqipërinë. U paralajmërua, domethënë ndërtimi i banesave sociale në Teton, në qytetet tjera ka përfunduar ndërtimi, në Kosovar ende s'ka filluar. Kjo që ju domethënë jeni duke e shfaqur këtu me numra. Zoti profesor, unë dua t'ju pyes në lidhje me buxhetin e Republikës Maqedonisë, realizimi i tij dhe sa kanë influencë shqiptarët në realizimin e buxhetit të Republikës së Maqedonisë, sidomos kur bëhet fjalë për pjesën që neve na takon dhe për pjesën që edhe ne participojmë. Dokumenti, buxheti është dokument juridik kryesor i një shteti. Dhe këtu, do më thënë, rilinja demokratike kombëtare ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm për mes deputetve të saj në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Ne kemi qenë parti që kemi bë
për buxhetin e 2013-s 458 projekte, jo amandamente, por që nuk arritën të shqyrtohen dhe kemi pas shumë dhe tëtë amandamente të tila. Shqiptarët jo vetëm që nuk marrin pjesë në realizimin, po shqiptarët nuk marrin pjesë as në koncepimin e buxhetit. Maqedonia ka metoda të përpëlimit të buxhetit më jo transparent në botë, edhe në bazë të statistikave. Këtu buxhetin e koncepon Stavrevski dhe nuk i pyet fare ministrat shqiptar. Dhe buxheti prej 3 miliard eurove dhe prej dikun 380 milion investime kapitale, ato investime kapitale nuk realizohen në regionet shqiptare, ose realizohen me një përqindje shumë vogël, aty ku janë akute, ku shkolla është rrëzuar dhe fëmijët ku nuk kanë të punë, ku të mësojnë, ose mos flasim në objekte tjera infrastrukturore. Por gjithë to investime do të shkojnë dhe atje ku VMRO DPMNE i orienton. Do të investimet kanë shku dikon 400 milion euro në shkupin 2014 dhe në Maqedoninë lindore, kurse investime në Maqedoninë perëndimore janë shumë të pakta. Prandaj, ne si Rilindje Demokratike Kombëtare dhe në programin tonë, por edhe e kemi propozu, kemi lanë gjurë në parlament, ne kemi propozu për ndryshim të ligjit të buxhetit, në të cilën kemi kërku që zërat e buxhetit, që lidhen me marveshjen e orit, atë zërat të silen me konsenzus, që edhe shqiptarët do të ti miratojnë në aspekt të alokimit të parave për arsim, për kulturë, për infrastrukturë dhe për shumë çështje tjera të cilat nuk janë. Prandaj është shumë e nevojshme që të sillet ligje me të cilën në zërat e buxhetit, nuk jemi të interesuar ta bllokojmë buxhetin e shtetit, por zërat e buxhetit të cilat lidhen me nenin 20 ditë të komitetit mbi marrëdhëniet midis bashkësive të sillen me konsenzus. Dhe është e nevojshme të formohet komitet fiskal në të cilën do të marrën pjesë edhe ministra shqiptar dhe do të vendoset për implementim, sepse në buxhet shkruan projektet, por projektet me vite shkon nuk realizohen. Apo të shifni parat janë të ndara, por sa ato para alokohen dhe shfrytëzohen për projekte tjera dhe nuk shfrytëzohen. Mos flasim për arsim, po të analizohet numri nxënësve, resurset, shkollat dhe si bëhet shpërndarja nga Ministria e Arsimit për kokë. Nxënësit do të shohim se nxënësit në shkollat shqiptare marrin më pak para. Mos flasim për projekte tjera, për sala sportive, për shumë çështje të cilat lidhen. Mos flasim për decentralizimin e kulturës. Është turp për qytetin e Gostivarit dhe për partinë në pushtet, mos bën decentralizimin e institucioneve kulturore në Gostivar, ku Vrapçishti i ka të decentralizuar dhe ka buxhet për kulturë, kurse Gostivari nuk ka Tetova, nuk ka asnjë qytet shqiptar. Ashtu, do të bëjmë edhe një shkputje publicitare dhe pastaj do të vazhdojmë me pyetjet e teleshikuesve. Me e përvojë cilësore dhe traditë shumë vjeçare, lart projekt Gostivar vazhdon me ndërtimin e objekteve kolektive banesore me dokumentacion urbanistik të kompletuar, me infrastrukturë të rregulluar dhe transferim ligjor të pronës. Në qendër të qytetit në Gostivar, lart projekt në afatin e parashikuar përfundoi me sukses ndërtesën e parë kolektive 7 kaçe me 28 banesa, të gjitha tani më të shitura. Pran lumit Vardar, në afërsi të shkollës fillore Mustafa Kemal Ataturk në Gostivar, përfundoi me sukses edhe ndërtimin e objektit të dytë kolektiv banesor 7-katësh me 41 banesa, po ashtu të gjitha të shitura. Në lagjen Malardi, në afërsi të bulevardit Vëzit Gjinovski në Gostivar, në një lokacion atraktiv, lart projekt ju ofron mundësi që të gjeni këndin tuaj të banimit në objektin 7-katësh kolektiv banesor të radhës me 5 banesa në katë të dimensioneve prej 65 deri 95 metër katror, me interier të kualitetit të lartë dhe modern, me ashensor, me sistem të kombinuar të nxemjes qëndrore me rrym, dru dhe peleta, si dhe me mundësi të porositjes së instalimit të sistemit solar për nxemjen e ujit. Për informata më të ullësishme, drejtohuni në zyrën e ndërmarrjes lart projekt në qendër të qytetit, si dhe përmes telefonave 042 214 345 dhe 070 215 331. Lart projekt Gostivar, sinonim për kualitet, korrekci dhe standarde profesionale,
në ndërtimin e objekteve individuale dhe kolektive banesore. Në lagjen Qeramidnica në Gostivar, nanën e majtë të rrugës për në fshatin Turçan, në një vend shumë të mirë dhe të qetë për jetesë, shiten tet shtëpi atraktive. Kati i pan i shtëpive është i përbërën nga një salon i madh, dhom gjumi, kuzhinë dhe banjo, ndërsa kati i dytë ka 4 dhoma dhe banjo. Se cila dhomë si në katin e para ashtu edhe të dytë, kanë qasje në balkone. Këto shtëpi kanë plane moderne, si nga jashtë po ashtu edhe brenda. Jashta në shtëpi janë të përfunduara të gjitha punimet me izolim stereopor dhe fasade, ndërsa brenda vetëm punimet e vrazhda, me mundësi blerësi ta rregullojnë në bazë të shijes së vet. Secila nga shtëpit posedon dokumente të rregullta urbanistike, si përfaqe prej 500 metra katror, obor modern, mure rrethuese, rrjetin e kanalizimit, ujit dhe energjisë elektrike. Shtëpit përbëjnë lagje në vete, kanë rrugë të asfaltuar dhe ndryqim publik. Në qendër të Gostivarit, përballë qendrës tregtare City Center, në rrugën që shkon te stacioni policor, shiten banesa. Banesa ndodhen në kuadër të një objekti atraktiv dhe ekskluziv. Objekti ka leje të rregull ndërtimi, ndërsa pritet të jetë i gatshëm për banim gjatë këtij viti. Banesa ndërtohen sipas standardeve bashkohore, në mënyrë që t'ju përshtatet nevojave të blerësit. Banesat janë në dimensione prej 60 deri 90 metra katror. Merrni një vendim të drejtë dhe jani tek ne. Zgjidhni banesën tuaj të dëshiruar. Për të gjithë ata të cilët shprehin dëshirë të kalojnë çaste të paharruara me shoqëri apo edhe me familje, për këtë është përkujdesur restoranti Luxor, i cili me ambientet e tia magjepse, do t'ju dhurojë një kujtim të paharruar në jetën tuaj. Restoranti Luxor disponon me parkingun vetanak, si pjesë tre sallave mahnitse për dasma, të një interieri të rallë për plotësuar kështu dëshirat dhe ëndrat e familjarëve, që dasma e tyre të jetë sa më madhështore dhe mbresnjëse. Në kujdesin e personelit të restorantit Luxor, në afërsi të stacionit të autobusave punon edhe kuzhina popullore non-stop, ku mund të shërbeni 24 orë në ditë, me ushqime nga menyja e begatshme përgatitur në kas për ju. Tradita ka gjithmonë peshën e saj. Restorant Luxor, 40 vite me ju. Vazhdojmë me zonën e debatit në TV Globë drejt për së drejti me Izet Zeqirin. Profesor, kemi arritur në pjesën e fundit të emisionit, në pjesën e pyetjeve të teleshikuesve. Interesimi ka qenë jashtëzakonshëm dhe ne kemi shkputur disa nga pyetjet, pasi që koha nuk na lejon që të ndajmë më shumë kohë, domethënë për këtë pjesë të emisionit, pasi që pasojnë lajmet më njëherë pas emisionit. Zoti profesor, përshëndetje. Pyetja e parë, besoj se jemi gati për përgjigjet. Përshëndetje për profesorin e nderuar Izet Zeqirin. Pas asaj që populli ua mori legitimitetin, a do të dilni kandidat për deputet në Parlamentin e Maqedonisë në zgjedhjet e ardhshme? Pyet Sabit Hiseni nga Siniçani. Shiqoni, në rilindjen demokratike kombëtare nuk i cakton as kryetari, as sekretari kandidatët për deputet, ato caktohen në procedura demokratike përmes një evaluimi nga anë e degëve, propozimet vinë nga nën degët, kështu që nuk do të vendosi unë, do të vendosin domethënë strukturat e partisë prej ku unë e kam mandatin do të thotë pritetove. Ashtu.
Kam një pyetje për ju, zot Rizeqiri, a do kandidoni për deputet në zgjedhjet e parakoshme, se pa ju shumë qytetarë nuk e ndjekin parlamentin, në pyet ose konstaton Berat Dauti nga Gosivari. Unë nuk është në rëndësia do t'jem, as do jem, ne do t'jem i SRDK dhe unë do t'jem dhe të të njeriu që punoj për RDK-n dhe nuk është më rëndësia, jam unë apo do t'jen tjerët, kështu që deputetet e RDK-s do t'kenë çka tregojnë dhe çka të ofrojnë në parlamentin. Ju në fillim përmendët, më thënë atë broshurën që botohet, ku keni qenë i ranguar gjithmonë i pari për të gjitha, për rregullshmëri, për propozime, për debate, për propozime amendamentesh që kanë fjalë. Zotë gazetar, unë kum vendos standarde. Tash do të thotë ata deputetë të RDK-s duhet ta ndjekin këtë standard dhe sigurisht se ne jemi si strukturë, nuk jemi shumë e madhe, po ajo që jemi, jemi domethënë të përkushtuar që kandidatët tonë të kenë të performojnë edhe zotësi, edhe cilësi, edhe aktivitet në Parlamentin e Republikës Maqedonisë. Bëhte debati më kualitativ, dhe më thënë, dësha të fokusohem në pyetjen e teleshikuesit, pasi thatë që shumë qytetarë pa ju nuk e ndjekin, dhe më thënë, në punën e Parlamentit. Po është vërtet, edhe qytetarët më thuan mu, por besoni se nuk lidhet kjo se unë kom ndonjë veti specifike. Ajo që ka qenë rezultat në Parlamentin e Maqedonisë, 99% ka qenë djerës, 1% ka qenë inteligent. Kështu që unë këmë punu se besoj se çdo kandidat i RDK-s do të punon të i përfaqëson qytetarët në mënyrë të denjtë. Vazhdojmë me pyetjen. Për shëndetje, një pyetje për mysafirin tuaj, si i vlerëson deklaratat e të dy liderve, Ali Ahmetit, ku është duke i lutur me çdo kusht vëmëror për kandidat të Përbashkët, dhe atë të Mendu Thaçit, ku i bën thirrje këtij të parit për bashkëveprim të Përbashkët. Të dyja deklaratat janë një kamuflazh për shqiptarët për t'i rrejtur edhe në zgjedhjet e radhës. Pyetja vjen nga statusin në Facebook e Dua Shqiprinë. Po mendoj se janë lojra politike, asnjëri nuk e ka seriozisht në këto lutje që i bën. Nuk e kanë të sinqerta, domethënë. Po. Kamuflazha politike. Bazuar në anketat e matjes së rejtingut, pra Shqip, si është e mundshme edhe pas 12 vjet pushtet, BDI-ja t'i mbaj vlerat e njëjta, pyet Xhemal Bexheti. Po, këto rejtingut janë të kurdisura, pasi në Republikën e Maqedonisë çdo gjë është e kurdisur, duke u nisur nga fakti edhe i keqpërdorimit, por edhe i skandaleve të korrupsionit medial, nuk do mend se ai institut që bëri prezentimin e këtyre anketave është i paguar dhe ai bën asi anketash që po të mblidhet edhe opozita mos ketë mundësi ta fiton pozitën. Mendoj se janë anketa të paguara të cilat faktikisht vetëm hudhin plum sy qytetarëve dhe të kryojnë një bindje se këto parti janë të pamposhtura dhe çdo opcion tjetër do të thotë mund të jetë humbje vote për qytetarët, por qytetarët duhet të vlerësojnë në bazë të rezultateve dhe në bazë të efikasitetit që kanë pas partit politike shqiptare në pushtet. Ne kuptojmë se është vështirë shumë ne të futimi, të penetrohemi, duke marrë për pasë edhe lojen që luhet do të të barjerat pos mos futjen e RDK-s në garën dhe në rivalitetin politik kanë qenë barjera shumë të ulta dhe kanë qenë shpifse. Por unë besoj se qytetarët do të vitesohen sepse ka nevoj për ofertë të re politike dhe rilindja demokratike kombëtare duke u nisur edhe nga lideri Rufi Osmani që është një njeri me fuqi eksperte, me fuqi do të të referente dhe me fuqi të një lideri që mund të bënë shumë për shqiptarët pasi është njeri që i ka të gjitha ato vlera që i duhen poplit shqiptar dhe ka dëshmu vetën në historinë e veprimit edhe kombëtare dhe politikë. Vazhdojmë me pyetjen e radhës, flitet se bashkëpunoni me PPD-n dhe se a do të kaloni në atë parti. Do e bëni një gjë të tillë, pyet Beni nga Gostivari. Ne nuk kemi, asnjë komunikim me iniciativat të partive të cilët dëshirojnë të futen në garën politike. Ne përshëndetim çdo iniciativë politike, çdo ofertë politike, por
përcaktimi jon janë shtati ku jemi, dhe më thënë, unë jam sekretar në Rilindjen Demokratike Kombëtare me Rufi Osmanin, nuk jemi bashkuar për interese politike, po jemi bashkuar në koncept politik për realizimin e kauzës shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Më thënë, hapësirë bashkëpunimi do të ketë me gjitha partitë politike, mirë po? Varet nga konsolidimi i tyre dhe nga mënyrë se si ato do të veprojnë në të arshme. Dhe do të pozicionohen në skemë. A mendoni se RDK-ja ju shfrytëzon si vegla e tyre dhe si kur të kishi qenë me ndonjë parti tjetër politike të bloku shqiptar në Maqedoni, do të kishi pasur më tepër privilegj, gjë që si pas me e meritoni. Thot, ose pyet, ose konstaton, fatliri nga të tova. Shqyqoni, asesi nuk dëshiroj të mendoj se në ndonjë subjekt politik tjetër unë do të kisha privilegje, parësi gjithë këtë aktivitet që e bëjmë dhe që është një sakrific që e bëjmë ne bashkarisht me liderin Rufi Osmani, nuk e bëjmë për interese dhe për kultuqe qeveritare, kështu ose që për privilegjet të ndryshme. Asë një farmonyre nuk do të kisha pranuar që unë të jem dhe një subjekt politik tjetër, përveç asaj që subjekteve politike tjera mund të japë ndo një ide, të japë ndo një këshill, por edhe të kritikoj në mënyrë të arsyshme në gabimet që i bëjnë. Kështu që nuk kam menduar dhe angazhimi im politik nuk është bë që unë të angazhohem në parti të pushtetit, parti të mëdha, pasi kam përshtypjen se ilaçi rrinë për shishit vogle, nuk rrinë për atë të mëdhajat. Zoti Seqiri, një pyetje që vinë nga Gjilsim Dervishi. Ju pyetën, a do të ketë bashkim me PDSH-n? Po ne, si subjekt politik, kemi dhënë shembuj të bashkëpunimit, duke u nisur edhe nga marrëveshja që e bëm me PDSH-n për bashkëpunim, mirë po në mënyrë të njëshme, pa kur një farë arsye, u prisha e marrëveshje dhe do tjetë vështirë dhe tëtë që ne përsëri të bëjmë një iniciativë të tillë në kushte ku nuk mund të bashkëpunojnë dhe me thënë, dy subjekte ku njëri është interesuar e tjetëri nuk shprej interesim, kështu që tash për tash nuk kemi asfar bashkëpunimi dhe vështirë do tjetë që ne të bindim strukturat tona pas, dhe me thënë, refuzimit të njënshëm që bëni PDSH-ja të afrohemi për bashkëpunim, edhepse nuk ka ndo një platformë në nivelit më të lartë që të jetë interes kombëtar, por në mikroplan do t'jetë vështirë. Sa janë gjasat që RDK të fitoj aq deputet për të bë koalicion me partit që do të fitoj shumicën të pala Macedoni dhe të jetë pjesë e qeverisë së arshme në Macedoni, pyet Jashari? Po mendoj të gjasat janë reale, sepse që RDK-ja të fitoj më shumë deputet, se janë zgjedhjet parlamentare. Ne kemi dhënë do të të shembuj pozitiv si në nivelin lokal me qeverisjen e komunës së Gostivarit nga kryetari Rufi Osmani që e ka menaxhuar në mënyrë shumë të suksesshme komunën dhe fal menaxhimit financiar të Rufi Osmanit kjo komunë sot është e konsoliduar dhe ky kryetar aktual tash mund të vepronë dhe me thënë, pa kur një farë problemi, dhe shembullin tjetër që kemi dhënë me reprezentimin to në Parlamentin e Republikës e Maqedonisë, dhe qytetarët kanë qka të vlerësojnë të RDK-ja. Ne nuk pretendojmë se do të jemi parti që do të marim shumë deputet, por mendojmë se si parti do të jemi ajo pesh e kandarit politik që do të rëndonë njënën apo tjetërën anë të kandarit ati të jenë të bindur qytetarët e Republikës e Maqedonisë, pasi situata aktuale, politike, ekonomike, sociale, është e padurushme dhe qytetarët duhet të kërkojnë opcion politik, edhe atë opcion politik e ofron RDK-ja me njerëzit, me platformën dhe me aktivitetin që do të bënë. A ju duhet marrëveshje e re shqiptarëve në Maqedoni dhe cila do kishte qenë më e mira si modeli mundshëm që do të zgjidhte njëherë përgjithmonë problemet sipas jush? Pyet Ilberi nga Raveni. Unë mendoj se edhe pas marrëveshjes së orit që
Të them sincerisht, unë ku mendu se do t'jetë një gurthemel i ri i ndërtimit të Republikës së Maqedonisë, por nga distanca që analizojmë, do të thotë kam qenë në lajthitje unë, po janë në lajthitje dhe gjithë qytetarët, pasi nuk ka përmisim si në realizimin e të drejtave politike të shqiptarëve, po ashtu edhe në realizim të drejtave ekonomike, sociale, sa që shumica qytetarëve me të drejtë shtrojnë dilemën a thu, ishte më mirë para 2001-shit apo më keqë. Kështu që mendoj se në shumë çështje duhet të rishikohet, do të thënë pozicionet, pandej do të thënë asgjë nuk është do të thotë e përkryer, çdo gjë duhet të ndryshojë dhe mendoj se duhet të rishikohen edhe shumë dispozita kushtetuese, por edhe shumë çështje tjera në atë mënyrë që ajo që proklamohet se shqiptarët janë shtet formos, ne jemi shumë larg, duhet shumë ndryshime rrënjësore, radikale të bëhen që ne të jemi popull shtet formos në Republikën e Maqedonisë. Do të marrim pozicionet me ndryshimet inkrementale të vogla si përfaqësore që janë bën, ne jemi shumë larg asaj që të jemi do të thotë. Prandaj si në aspektin e të drejtave politike, ashtu edhe në aspektin e spektrit të drejtave tjera, neve na duhet shumë punë, të cilat nuk do të kështë definu si marveshje, po një redefinim të shtetit pa tjetër të bëhet që, dhe më thanë, shqiptarët të jenë të barabartë në Republikën e Maqedonisë. Dhe një pyetje e fundit pra për sonde nga teleshikuesit, RDK nuk del me kandidat për president, po pse ju si RDK nuk ngritët një iniciativ për një kandidat të përbashkët nga të gjitha partit politike shqiptare në Maqedoni, apo edhe për çështjet shumë të mëdha dhe jetike nuk gjeni bashkëpunim, thot kujtimi nga Gostivari. Do të të shqyqoni këtu është pak problem bashkëpunimi, pasi që ekzistojnë do të thotë një rivalitet konkurues jo bashkëpunues, sepse edhe në konkurrencë ka bashkëpunim. Saqë në strukturat e RDK-s ne kemi diskutuar edhe opsionet në bazë të modelit të analizave të zgjedhjeve parlamentare se si shqiptarët do të fitonin më shumë. Dhe kemi analizuar edhe opsionet e bashkëpunimit, duke ofruar edhe memorandime të bashkëpunimit. Mirë po është e vërtet fakti se ka një ignorancë të tepruar duke llogaritur në parkrahjen politike jo reale që e kanë partitë shqiptare dhe duke ignoruar do të thotë hyrësit e ri në politikë. Edhe pse ne nuk jemi hyrës të ri, ne jemi një parti që rritemi dal nga dal, përkundrejt partive tjera që e kanë moshën e stabilizimit dhe plakis, ne jemi një parti që jemi duke u rritur që dal nga dal do të hym edhe në zonën e ekspansionit, po pse edhe në zonën e stabilizimit, ashtu duhet të jenë të bindur qytetarët, sepse ky opcion politik është shumë i shëndosh, është opcion politik që nuk kontrollohet nga pushteti, por është vështirë do të thotë duke marrë për bazë edhe mekanizmat që përdorën pushteti, ju mund të analizoni se çdo cikl zgjedhor, po të analizohen buxhetet, rriten për transfere sociale, rriten për lloj ndihmash, rriten për ndihma subvencione mbujtësi, krejt ato janë blerje qetësisë sociale dhe blerje e votave. Edhe huaja e fundit nga opozita u Po shiqoni çdo cikl zgjedhor, 2011-ën Maqedonia mori hua 200 milionë euro. Do të thotë 2013-ën tash përsëri e kemi 200 milion euro, do të thotë marrim hua dhe rritet do të thotë borxhi i qytetarëve dhe ato përdoren mjetet dhe po të analizohet buxheti çdo cikël zgjedhor që kemi rritje të transfereve sociale, subvencioneve dhe kreta ju është blerje qetësisë sociale dhe blerje influencës politike në shtet. Ashtu, zoti Zeqiri, për fund mesazhi juaj drejtuar teleshikuesve. Unë dëshiroj të ju them qytetarëve të Gostivarit,
ajo që është më përkrase e rilindjes demokratike kombëtare, ata duhet të vazhdojnë të përkrahin programin e rilindjes demokratike kombëtare, pasi është një parti e re, parti do me thanë me kuadra, të cilët garantojnë për përfaqësimin dhe realizimin e të drejtave dhe objektivave të popullit shqiptar. Pa marë parasysh disputeve partijake dhe ajo që është duke u luajtur në Gostivar duke një losur figura të rilindjes demokratike kombëtare, ato letë ngelin në nder atyre, por të jenë të vetëdijshëm se kjo opcion politik nuk mund të nëpërkëmbet dhe nuk mund të shmanget nga objektivi dhe rruga politike me ramje të ulta të cilat janë duke i bërë. Unë i inkurajoj se ne kemi si rilindje demokratike kombëtare një përkraje shumë të madhe të fuqishme në Gostivar dhe ajo do të vazhdoj dhe rilindja demokratike kombëtare dhe lideri që pikrisht është nga Gostivari do të ujepet edhe do të ofruat gjithë shqiptarve në Republikën e Maqedonisë. Kurse unë, zoti profesor, ju falënderoj që ishi pjesë e misionit zonë e debatit. Ne shpresojmë që në të ardhmen sërish ju kemi mysafir këtu. Falënderit. Falënderit edhe nga ju edhe nga teleshikuesit. Kurse juve teleshikues të nderuar, gjithashtu ju falënderoj për kohën që ndatë dhe të jeni edhe sonde me emisioni zonë e debatit, të gjitha tyre të cilët kontribuan me pyetjet e tyre drejtuar mysafirit, gjithashtu ju falënderojmë. Kurse unë juftoj që të ndiqni reprizën e këtij emisioni që është nesër me fillim në ora 16, kurse nesërish do të takohemi javën e ardhshme sërish pra në zonën e debatit me mysafir të radhës. Edhe njëherë ju falënderit dhe natën e mirë.